sa detaje dhe ku ka qenë fokus I diskutimeve në pjesën e parë të kësaj tryeze. Tërë, së pari unë duat të shpreh vlerësimin për angazhimin e OSBE-s, për angazhimin e, për organizimin e kësaj tryeze, për transparencën e financimit të partive politike dhe të fushatave zgjedhore. Pjesa e parë është përqendruar tek ekspertët ndërkombëtar, ne kemi dëgjuar ata me shumë vëmendje, sepse kanë kontribute për të sjell. Pjesa e dytë që fillon tani do të jetë pjesa nga partitë politike, grupet parlamentare shqiptare, sepse ne jemi ata që e njohim terrenin nga brenda dhe e kemi jetuar më shumë se ekspertët ndërkombëtar atë terrenin e vështirë të financimit të errët të partive politike dhe të fushatave zgjedhore. Unë mendoj që nuk mund të flasim sot për pulla komardare, pa ndruar rrotën dhe biçikletën. Ne duhet të flasim sot për sistemin dhe mendoj që propozimet e ekspertëve në kontar do të merren parasysh, por betejë ajon si opozitë në parlament do të vazhdoj për ndryshimin e sistemit zgjedhor, ku një nga halkat kryesore është edhe transparenca e financimit të partive politike. Si e shihni prezencën e Partisë Demokratike në këtë tryezë dhe për së dyti duhet theksuar dhe këtë herë duket se Partia Demokratike është vendosur që të qëndrojë deri në fund të mbledhjes, ndryshe nga hera e kaluar që është larguar. Tani, dora jon bashkëpunuese në parlament nuk ka munguar dhe ka qenë gjithnjë e shtrirë ndaj Partisë Demokratike, LSI-s dhe gjitha partive tjera jashtë parlamentit. Çfarë ndodhi, ndodhi. Tani është mirë që të shohim drejt së ardhmes dhe të bashkojmë forcat dhe të ketë vullnet gjithë përfshirës për të angazhuar për një reformë zgjedhore tërësore në shërbim të vendit dhe në shërbim të shqiptarëve dhe në shërbim të perspektivës evropiane të vendit. Mendoj që është një hap i parë i mirë në drejtimin e dur, Partia Demokratike është e mirëpritur të jetë prezente edhe në gjirin e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Reformën Zgjedhore, ku ne duhet të trajtojmë gjitha propozimet me seriozitet, me përkushtim dhe të kryejmë një reformë zgjedhore ashtu siç ka hije shqiptarëve, ashtu siç duan të gjithë qytetarët shqiptar. Kështu që është një prani e mirëpritur. Një propozim nga Partia Demokratike sa i përket financimit të partive që thotë se duhet të financohet 100% nga shteti. Sa mendoni se është e realizueshme kjo? Para në parim se si një parti që pretendon të jetë djathtë dhe kërkon financim 100% nga shteti është pak kontradiktore. Unë personalisht nuk dojmë bështesja një propozim jo të PD-s, po një propozim të ides financimit 100% nga shteti, sepse të gjitha standardet evropiane, moderne, bashkohore të sukseshme, tregojnë për një sukses të modelit ekonomisë mix, pra ekonomia e financimit pjesërisht nga shteti dhe pjesërisht nga donatorët privat. Nuk mendoj që është një propozim që do i përputhej Shqipërisë. Megjithatë, hajde të dëgjojmë propozimin, hajde të diskutojmë me konstruktivitet, me seriozitet dhe të vendosim bashkarisht se cili është modeli që i duhet Shqipërisë dhe të jetë një modeli që ndrueshëm për 1-2-3 dekada para nesh. Ndërkohë afati i Komisionit për Reformën Zgjedhore është thyrë me 3 muaj. A duket kjo si një lloj marrëveshje që pritet të realizohet, një lloj konsensusi mes palëve, qoftë edhe me opozitën që është jashtë parlamentit për të realizuar reformën zgjedhore, pasi ishte parashikuar që rekomandimet e OSBE të ishin përfunduar deri në 10 orë. Atëherë ka qenë kërkesa jonë në gjirin e Komisionit posaçëm parlamentar për shtyrjen e mandatit të komisionit për te 28 nëntorit që është përfundimi i mandatit aktual. Ne kemi akoma ende nevoj për kohë, kemi nevoj për gjithë përfshirje dhe kemi nevoj për kryerje një reforme zgjedhore tërësore që t'i shërbej Shqipërisë. Nuk kemi nevoj vetëm për pulla komardare. A shini një marveshje të mundshme në të ardhmen mes Partisë Demokratike dhe mazhorancës? Marveshja midis PS-s dhe PD-s është ende në fuqi. Ju dhe unë sot, si qytetarë shqiptarë, vuajm pasojat e kësaj marrëveshje. Nuk do ma biste një marrëveshje e radhës. Po sinqerisht nuk më intereson më fare asnjë marrëveshje e radhës e PS-s dhe PD-s. Ne duhet angazhohemi të gjithë për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Le të vëmë paratë aty ku kemi gojën, thon amerikanët. Dhe opozita është parlamentit bën mirë që të angazhohet në institucionet e ngjyrën e parlamentit për reformën zgjedhore. Faleminderit.